Çfarë tjetër kishte atë ditë përveç nusës, përveç sofrës? Çfarë tjetër treguat atë ditë? Atë ditë nuk e di është pasqyru me këto, po kena tregua si bëhet, si nxirret gjalpi, si janë ushqime, duhen që kosi, si bëhet djathi. Edhe të gjitha këto? Të gjitha këto, si nxirret mjalti, sepse ne kemi edhe bletë tona. Kanë fragmente jo shumë të mëlloja, të vogla, po esencat e tona, atë shumë gjana sa në është edhe në media s'ka mujtë me i pasqyru gjithë konë. Po, sëpse ishte ndarë në seksione, komplet. Më duke se nuk e kisha këta, e kisha këta material? Jo, se kam të gjyruar këta. Nuk e di pse. E pa valon një vendite, po nuk ishte shumë profesional edhe. Sëpse umblodhën ishte ndo ndryshën, e kuptaj. Por ja, sofra për shumë dhe ka gjitha. Pjekja e helleve, e fërliqeve, si themi neve. Komplet e qingjit. Po, 10 copë të pjek në një vend, më thonë, kjo kishte vishin njerëzit të knashin, kishin knasi u, ata marrën ata, si pjeket, shifta i shpjegot e njerëzit se këtë do pjeket nga dalë, ka shumë rëndësi të pjekja, nuk është dhe të më futi zjarë dhe aty u poqë dhe kështë. Po, pra, sepse kjo është, më dhe nuk është problemi që qa mishi hëngre, se tani jo të gjithë e njojnë mishin e mirë, por ama gjithë e shjojnë momentin kur kjo sofër shtrohet, ose momentin kur bëhet gati, a ish me zët, a gjoj pak, ish ofse ka zët? Me rakin dorë, me rakit zonës, apo ku e meri rakin? Zonë, zonë, rakin të ju. Nusja se si dhe këtë zjallë tre herë, ullët si dhe... Se si është zakoni? Si dhe këtë zjallë e tre herë? Po, tre herë. Me pru më barësi në shpia. Me vim barësia. Ja dhe mangali, ne i themi mangali. Si dhe ma shumë sënë ta një herë, ullët, pra janë gjithë të i tri, jali vogër në prejmër. Ha, u tërën bëjë, nuk të marrin mërë, ja. Shishin qa japi në mollë dhe? Mollë i paqarape. I paqarape. A ju frëksuaj? Më thënë, vjet një djallë në prerë, jemet një mollë i paqarape. Do një djemë ba tjetër, po këse më qa keni me vajzat? Sa bukur. Ja dhe, momenti besoj. Sa të bukura kostumet. Nuk e kuptova, kush i ka sjell kaq shumë kostumet? Me vetët gjithë, se cili ka? Gjithë me vetët, gjithë shoqatat i kanë me vetë. Kjo është një pasuri e madhe për ne. Momenti që ne kemi, në qoftë ke zë ma lejo, momenti që ne tregojmë. Torit nera, gzim hebur. A, të këndojnë ty tani? Po e knohet zotit shpis kur vjen e herë, në kanga, atëherë fillën me proceset tjerë. Ka respektua grupin Besa në këtë moment, për ajo Putiro që rinë të këthesa. Më falë, Putiro? Putiro, është Putira që gadi e sajon kangën në bazë të terenit, të ambientit dhe të gjanëve të njëzve kundodhet. Për shumë, kjo zakonisht është Putiro që rinë që vjen të këthesa, për hajrë zotit shpisi, kjo të martesa. Varet qëfar eventi këti, qëfar në gjarje këti? Në të rimen që... Jo, Putiro, zdo të thotë. Putiro është fjala malësorëshe, dhe me thonë, është një diçka që e lidhë me konceptin që gjithë shka për iknuhet e mirë se gjithë me Putiro, dhe me thonë, Putiro është ajo, me sa i shala nuk jam gabim, po mirë se gjithë me në konceptin. Na nuk kena hymi e zbërty në i herë, po e kena trashigur në katë partë dhe kena vazhdu. Se unë pyes për gjitha. Po kjo festa e nusës shumë e bukur. Në realisht, okej, kjo është i festival dhe kjo vërtet ka shpenzime, ka gjitha njërës që vinë, por kjo të ishte një nga pamit më të bukura që mund të organizoheshin
kur turistët duan të shikojnë. Duan të shikojnë, njerëzit duan shfaqen. Dhe kjo është shfaqja më e bukur që mund të ofrojë veriu i Shqipërisë, jashtëzakonshme, jashtëzakonshme. Sepse ndonjëherë gëzim më duket kur dëgjoj këtu në YouTube kryesisht këngët tona, ca tallavara të cilat s'kan bën fare me traditën. Dhe nuk të ngjisin, nuk të emocionojnë, ato nuk kanë asgjë të ndër, ndërsa zëri i tij është zakonshëm, është tradita e veriut, e cila siç thret fishkëllima të gjithë njerëzit dhe baktin, ashtu dhe lloj këngë të re gjithë njerëzit. Më lejon nëse ka zë, më lësho pak. Më lësho zërin, reqia. Na është bërë si ku qetër YouTube-i. Jo. Okej. Okay. Ku qetra nuk na lejon zërin për momentin. Nuk e di nëse kam plane tjera, vazhdo më trego, duke ikur që këtu dhe duke shkuar në të tjera pamje, por veshja e këtyre vajzave dhe portreti i tyre rinor është një fest tjetër. Dhe një besim që ata nuk do ikin, po do rinë se në bogja vlen, në malësia vlen, shi qasysh, qasysh. Në ishëm u lafër tina dhe shishëm, të shumë se ka muzi, me pas i djallë, keq të pashëm, ajo kostumi e banë edhe ma të pashëm se ashtë. Po, kostumit jashton bukurin, qasysh, sa i bukur, sa i vogël. Qëfar të vunë, si për të vunë? Veshën Gjamadanin, me vunë këto, shose i shimull të mam nga jo kongë, si i kënohën Zotit Shpisa, si është ajo tradita, njëse të gjithë me Zotit Shpisa. Do me thënë, a ke prej një dash me kombonë për miqë si të ka në ardhe, do me thënë, dashin e kombonës. Dashin pra, kombonës. Vlira ma ma dhe ma për ne është, ti presë një miki mirë me i prej dashin, ma të mirë e ma ku okej, atëhere ke respektu, kës Do me thënë, si që jugu ka dolit, po. Ka këngën veriut, mm-hmm. Kryon këngë aty par aty, për të të nderuar. Ke bërë një gjë fantastike, e ndjen kënajsin apo vetëm lodhje? Ja, shumë,